Përshëndesim special, do t'i urojmë ishala nga familja nga gjitha Zekir, Zekir Kryziu, Miku Don, Zekir. Do t'a përshëndesim edhe urojmë t'i ketë gjithë familje dhe gjithë quna dhe gjithë gjo, qa ka përshëndesim. Po, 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 t'i ketë me jetë, apo e lashtu, Miku Don. Gjithashtu edhe Altinin që nga ka arturdo, Altin se litëm. Po, po, Altin që normal, po, Altin. Artur, presidente. Artur, sou. Seja o que me tiver. Aí está. Bem, quem é o Zidane, presidente, presidente, presidente. É, para a personalidade do meu mãe. Da tua pai, por de concreto para qualquer coisa, para ter chance de mundo mesmo. Artur, tu tá presidente, que como não. Skillem, skillem. Olha, curia, skillem, skillem. Agora. Mos u plak shkur. Edhe ti nuk plak. Kyptarin. E nai nuk plak. Astridi, ja. Ja, nuk plak, e që s'ka si pjit. A si fin s'ka, mos shat liga. Edhe si ka dada që si lulkuti ka një për në medin. Ado, si në rojnë, hajnë se je. Je një ka të vjetër të tonë mos shat liga. Gjena shku në fatosin e përshënezin. Ajde. Edhe fatosin se je. Edhe fatosin tonë. E rujtëzoki. E fatosin tonë. E fatosin tonë. E fatosin tonë. E fatosin. Ajde rujtëzoki, ishala. Edhe mi prate mi e... Vidi? E gjitha. Urdo të ujë, që e vidi. Po, si me mërë që të shimë, bu të mbu që a borë.